E ftuar e radhës është një grua që e shohim rrallë në televizion, me një profil të rezervuar që gjallë kureshtje. Sot përpara moshatarëve të fëmijës së tretë dhe më të vogël të familjes që u mbush vetëm për pak javë 4 vjeç, Linda do të rrëfej më shumë për 3 dimensionet e saj. Profesionista me një karrierë të pasur, por me një profil modest brenda një pushteti të madh, gruaja e kryeministrit të vendit dhe mamaja që ka frymëzuar shumë gra që të sillin në jetë një bebe pas të 40-tave. Ka qenë kështu kur ishte e vogël. Sonte me ne Linda Rama. Që me siguria rëfeni shpesh djalit tuaj 4 vjeçar. Hej fëmi, si kemi thënë Lindës që këtu kemi shumë kandidat të ardhshëm për kryeministër. Kush do bëhet kryeministri i Shqipërisë sot krejt dorën? Kemi shumë kandidat. Kemi dhe vajzat e tjerë të vegjël që synojnë të zënë vendin në të ardhmen bashortit. Unë e kisha parë që tu kishte ca kandidat për kryeministër, po unë nuk e dija që kishte kaq shumë. Dhe nuk e dija që kishte edhe vajza. Bravo! Po, kemi! Të t'i prezentoj pa? Ja, kemi të djalin këtu, për shumë që quhet Wesi Vrana. Pasi mos u talë, po unë jam të zë vendin e Sali Berisës, së zbërë dhe doktor, të zë ju të bërë Sali Berisës, do ka të zë Sali Berisës. More Sali vogël, për ta jap pak dorën në ty, si jeni mirë, si kaloni, dëgjojnë shumë për ta tuan. Është Sali Berisha i vogël, familja e tij voton për zotin Berisha. E kemi Tropojan, gjys Tiranës. Sukses në jetë. Kemi këtu Martinin, i cili do bëhet kryeministër, dhe ai apo jo? Po ti sigurisht do bëhesh. Dale. S'do më ofendosh për këtë, okej? Po më ofendove, i ki farë nga Petrepani, nuk i Po pse neve këtu s'kemi për qëllim të ofendojmë asnjërin, ne këtu kemi bërë të ndjeni mirë gjithë këto javë, apo jo? Po, ndoshta mund mendonte që si isha me Edi Ramën. Po, unë jam me Edi Ramën, është i madh Edi Rama. Eno! Unë nuk do bëhem as si Sali Berisha dhe as si Edi Rama. Unë do bëhem e i mirë, unë do bëhem si Eno Bimbli. Dhe kemi Kevinin këtu. Unë nuk do bëhem politikan, se dua farë politikën, do bëhem astronaut, jo politikan. Aty riti të planetët. Ema, po ti do bëhesh kryeministre kur të rritesh? Unë nuk i kam vendosur. Je në dilema akoma, mirë. E ke vendosur ti Luna, po ti? Çfarë do më thuash? Do bëhem se Josefina Topalli. Mirë, shumë mirë. I kemi të gjitha ngjyrat sonte këtu. Jeni shumë të ekuilibruar. Do i kthehemi tani intervistë. Po ti Paolo, çfarë do të thuash ti voglusha? Edhe unë do bëhem kryeministër. Po s'mund të kuptohet fytej pani pa një kryeministër si Paola. Mirë, tani do kthehemi tek bota juaj e bukur dhe do bëjmë disa pyetje interesante. Eno, të dhëm gjuri apo je më mirë tani? Më mirë. Je më mirë, do ma japësh një pyetje të bukur? Po, Filloj. pyetja e parë se kam 2 pyetje, si gjithmonë. Si gjithmonë, Eno, si mund të kuptohesh pa 2 pyetje ti? Ti ke 2 gjëra në këtë program. 2 pyetje dhe një figurë koreografike dhe bashkë me këtë lëvizjen kemi dhe lëvizjen e Belit pak. Të e ke fjallë. Hajde showmeni vogël. Pyetja e parë, si është halla apo qefti është gruaja e kryeministrit? Pyetje e mirë. Dëgjoj, ti mund të bëhesh kryeministër, po ti edhe gazetar mund të bëhesh, është super pyetje kjo. Drejt për drejt. Po tani, nuk të bëra këtë pyetje, unë të bëra pyetjen. A është halla apo qefti jesh gruaja e kryeministrit?
Do ta them pas komplimentit. Hall nuk është. Është e sigurt që nuk është hall. Nuk është hall se kryeministin e zgjedh populli për të drejtuar vendin dhe është vlerësim shumë i madh të jesh kryeministër. Por është edhe peshë e madhe, është peshë shumë e madhe që duhet ta mbash çdo ditë dhe duhet ta mbash dhe çdo natë. Po kur i shikon gjërat e mira që bëhen, është një peshë ja vlen ta mbash. Tani këtë tjetërit ma mori Peter Pani. Ta mori pyetjet e Peter Pani. Kur të të kujtohet, e ja përsërit tek unë, Mei. Kur lindi Zao, fëmia yt, si u ndjeve? Kishe emocione se mami im kur më pa mua, ciao. Të gjitha mamat qajnë, kanë një lot që i rrjedh në momentin që lindin fëmijën, se fëmija është bekim, është dhe dua të themi çik më shumë Mei jeti, ë? Mei jeti? Po Mei, dua të them dhe pak më shumë, është bekim dhe unë mendoj që dhe këtë e din gjithë mamat që kanë bërë një fëmijë, që kanë sjellë një fëmijë në jetë, që i vetmi moment dhe vetmja gjë për cilën thuhet që është e mrekullueshme, është fëmia. Mrekullia është vetëm fëmia. Ndërsa pyetja e dytë është, po të bëhesh e ti kryeministre, çfarë do bëje për popullin? Interesante dhe kjo pyetje, shumë e bukur. Okej, nuk do bëja aq sa bën Edi si kryeministër, jam e bindur për këtë. Po se kam menduar ndonjëherë, po ta fantazoj dhe unë si Peter Panët. Një minutë, të jem dhe unë 1 minutë kryeministre. Po, Peter Panistat. Dhe, po, për 1 minutë mund të mendoj që do t'i jepja një vëmendje të posaçme fëmijëve, them unë. Nga momenti që lindin deri 10 vjeç, unë do modernizoja sistem, nuk do vonohesha asnjë ditë, do modernizoja gjithë sistemin arsimor për këtë grup mosh, se unë kam një besim shumë të madh tek vetja që kur e them këtë, që fëmijët janë e vetmja Europë që kemi mes nesh, dhe ne duhet i trajtojmë si europianë. Ta nënvizojmë këtë, e vetmja Europë që kemi mes nesh janë fëmijët. E shikoj që pas ka shumë interes për personazhin këtu. Kjo është një konferencë shtypi shumë interesante. Unë dua të të falenderoj që je sonte tek kurthi i Peter Panit, sepse nuk e di nëse mund ma konfirmoni, ka 4 vite që nuk ju shoh në ekran me një intervistë që nga intervista e fundit që keni dhënë përpara lindjes së djalit. Pas lindjes së djalit, po thuaj 4 vite. Më vjen shumë mirë që po ndajmë këtë hapësirë kohë televizive për të folur pak më shumë mbi familjen tuaj. Edi Rama si e përjetoi ardhjën e Zaos? Se kjo është një pyetje që mbase fëmijët si bekim. Të dy me Edin e kemi përjetuar si bekim të madh. Sa bukur. Wow. Po nuk ikën, shiko. Po të sjaroj një gjë sot? Së pari, Blendi Fevziu na ka lënë kohë pa limit sonte, opinion nuk do transmetohet sonte. Faleminderit kolegut Fevziu, e kemi pa limit kohën tek në kurthin e Peter Pan, që ta marrin pak më shtruar të mua. Po Ema, thuaj Ema. Yes. Kam 3 pyetje. 3 pyetje, fillojmë. Ti nga që gruaja e Edi Ramës i thua njerëzve shumë, hapeni rrugën, janë gruaja e Edi Ramës. Kjo tregon që pas ka dhe kështu. Jo. Linda bën shumë, Linda nuk ka ndryshuar fare, kështu që kur eci në rrugë më njohin gjithë si Linda përsëri. Kam një pyetje tjetër. Kam një pyetje, po është bashk, nuk duket sikur është bashk, po në fakt është bashk. Kush është më vip, ti dhe Edi Rama, ti apo Edi Rama, po se del shumë në televizor, është bashk. Kush është më shumë vip nga ju të dy, ishte ideja pyetjes. Person shumë i rëndësishëm është Edi Rama. Dhe Edi... Nuk jam unë. Por puna e Edit është punë që lidhet shumë me median, sepse Edin e zgjedh populli për të drejtuar dhe Edi duhet të dali dhe t'i tregoj popullit se çfarë bën
popullit që e voton dhe popullit në përgjithësi, dhe duhet edhe të dëgjoj se çfarë nuk ka bërë mirë në mënyrë që t'i korrigjoj dhe t'i rregulloj më vonë. Ndërsa Linda ka një profesion që nuk del në kamera, se nuk e ka profesionin të lidhur me televizionin. Linda e ndan profesionin e vetë vetëm me një grup njerëzish që e kuptojnë profesionin e Lindës dhe i nevojitet profesioni i Lindës, dhe sigurisht e ka ata grup njerëzish unë mendoj që kam një vlerësim special. Kam pyetje tjetër. A do bëja pyetjen tjetër? Të lutem Jona mos na ndërhyni se kemi pyetje numër 3 pa përfunduar. E bëjmë të merak. Bësh merak, po mos e bësh pyetjen e tretë? Bëjmë merak. S'mendem në shtëpi pastaj. Po ne nuk lëm që ti të flesh të qetësuar sonte. Po. Ta mori për të pare? E kisha Kastile. E kishe Kastile. Asi. Ati e një aktore vogël. E vogël. Atë kishe rënë dhëmbët? Po, se të gjithë fëmijëve i bien dhëmbët dhe bëhen shumë të lezetshëm kur i bien dhëmbët. Jo shumë. Po bëhen shumë të lezetshëm dhe flasin edhe me th, veçanërisht kur i bien këto dhëmbët e para. Si Waze. Vërtet? Po. Luna. Kam 2 pyetje. Në fillim i nxorra 3, tani i nxorra 2. Ti mos jasë shumë. Pyetja e parë është, përse djalit tuaja keni vënë emrin Zao, se është emër shumë i veçantë? Zao është emri një heroi, i cili do mbahet mend në histori për trimërinë e tij dhe për dashurinë e tij. Pyetja e dytë është, çfarë doni ju të bëhet Zao kur të rritet, basketbollist, piktor apo Peter Panist? Ai Zao e ndryshon gjithmonë se çfarë do bëhet. Kur ishte 1 vjeç, mamat dhe nënat tuaja veçanërisht duhet ta dinë traditën që kur fëmia mbush 1 vjeç, i vën përpara gjithë ato sende dhe të shohin se çfarë do kapi fëmia. Dhe ne i vum Zaos gjithë ato sende, i vum atë stetoskopin e doktorit, i vum edhe ca çelca makine, i vum dhe një laps, i vum fletore, i vum libër, i vum një kaset, i vum shumë gjëra të tilla. Dhe Zao vajti dhe mori kasetën e filmit. Do ta bëhet regjisor. Nuk e di se çfarë do bëj. Pastaj kur bëri 2 vjeç, e pyeti Linda Zao. Dhe i tha Zao, çfarë do bëhesh ti kur të rritesh? Do bëhesh shofer si Nono Vlashi apo piktor si babi Edi? Dhe Zao tha shofer si Nono Vlashi. E pyeta para ca ditësh dhe i tha Zao, çfarë do bëhesh ti kur të rritesh Spider-Man? Sepse do t'jetë hero. Që ndryshon, çdo vit e ndryshon Zao, do shohim tani ku do ndaloj. Faleminderit. Po kjo e shoferit më pëlqeu shumë se megjithatë do jetë në drejtimin e diçkaje. Do mbaj timonin drejt si jati, kështu që. Kush do më japë një pyetje tjetër interesante? Martini. Ama shqyrqës me ofendove, okej? Jo, nuk ofendojmë dhe edhe juve nuk duhet të ofendoni kur njeri. Se mos mendoje që isha me ndonjë tjetër si për shembull. Po jo Linda ka shumë tolerancë, sepse i dha dhe dorën Sali Berishës vogël, kështu që ti nuk duhet të qetësohesh edhe nëse kishe ndonjë preferencë, është një botë e lirë. Dhe është një zonjë shumë e sjellshme Linda për t'i ofenduar fëmijët. Okej Martin. Okej, tani e Kështu që çliroje vetë tani dhe lirshëm thuaj pyetjet që do të thuash. Ti dukesh që e ke rrogën më të madhe, po kush e ka në të vërtetë rrogën më të madhe? Ti apo ai Edi? Ti dukesh që e ke rrogën më të madhe. Po pse të krijoj këtë përshtypje që e ka rrogën më të madhe Linda? Tu duk më e fuqishme? Jo. Ja ta dëgjoj përgjigje se duhet të ketë përgjigje interesante kjo pyetje. Shko, familja krijohet nga dashuria. Dashuria e bën familjen bashkë. Nuk ka rëndësi fare kush ka rrogën më të lartë në familje. Rëndësi ka që të gjithë njerëzit në familje të bëjnë punën që duan dhe ta bëjnë me pasion të madh. Si ishte kjo pyetja? Ishte kush e ka rrogën më të madhe?
nuk ka rëndësi fare kush e ka rrogën më të madhe. Rëndësi ka se familja ka, përveç punës, ka dhe shumë punë të tjera që duhet bëj brenda. Të gjithë duhet kontribojmë në familje. Dhe s'është vetëm rroga kontributi, nuk ka rëndësi, është dashuria gjëja më e madhe në familje. Okej, këtë e kuptova, po pyetja është kush e ka rrogën më të madhe, apo Po ja që unë nuk e di se kam menduar kur ta llogarisë të kush e ka rrogën më të madhe, se nuk ka rëndësi për mua fare kush e ka rrogën më të madhe. Ka rëndësi se si kontribojmë të gjithë në familje dhe sa e duam njëri tjetrin dhe a e bëjmë punën me pasion apo jo, kjo është e rëndësishme. Po e di që kjo është e rëndësishme, do kisha një pyetje tjetër. Po prandaj je ti gazetar kaq i mirë, sepse ti nuk mbaron pastaj, ti do patjetër përgjigjen tënde, po unë këtë përgjigje kam. Nëse e di rrogën e Edit, sigurisht. Si? Nëse e di rrogën e Edit, sigurisht. Rrogën e Edit e di. Rrogën e Edit e di. Sa në ditë? Po të saktë, unë jam një njeri sakt, edhe nuk kam dëshirë të them shifra jo të sakta. Edhe ju jeni shumë të vegjël për të marrë me lekun, se ju keni nevojë vetëm për dashuri tani, si thua? Okej. Se edhe ti jeni shumë të vegjël për këtë gjë. Shumë mirë. Ti them lindës diçka të bukur unë? Po. Që ti thotë Edi Ramës sonte kur ta takojnë në mbrëmje në shtëpi, Po. që kot lodhet që të bëjë negociata për integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Ja ku janë negociatorët që do të marrin Linda, këta janë negociatorët të paparë. Shiko për një pyetje, shiko se çfarë bëjnë. Një tjetër. Ma thuaj edhe pyetje tjetër Marti. A ke hequr dorë nga disa gjëra që je gruaja e kryeministrit? Si për shembull Shumë pyetje e bukur kjo. Nuk kam hequr dorë nga një gjë. Asnjëherë dhe asnjë çast, nga profesioni im, të cilin e dua shumë dhe e bëj me shumë dëshirë. Pastaj kam hequr dorë nga disa gjëra. Kam hequr dorë nga disa gjëra, po kur ja vlen të heqësh për këtë gjë, për të bërë gruan e kryeministrit. Nga disa më bëre një pyetje shtesë, më bëre akoma më shumë kurioz. Çfarë gjëra? Vërtet? Të ta them për shembull një? Po. Unë kam dhënë shumë vite mësim dhe kam patur shumë zonës përballë, student. Nuk jap më mësim, për shembull, sepse nuk kam aq shumë kohë sa ta kem të mundur të jap mësim. Kjo është një nga gjërat që kam hequr dorë. Do të pëlqente ta kishe mësuese Lindën? Shpresoja që ta kisha në piano, se s'djela aq mirë. Mi jep sa pyetje të bukura Kevin se e shikoj që po fluturon. 3 pyetje. 3, fillojmë. Pyetja e parë është Si e rokëzon, më kënaqe. Ta mori Peter Pani? Ta mori, ky Peter Pani që na bën. Pyetja leze për pyetjen e dytë. Pyetja e dytë është a që janë ndonjëherë Edi Rama se më duket si burr i fortë? Edi... Taj më kujto e para. Jo, ta themi njerë të. Pse kjo është pyetje shumë e bukur, prit vëmendje. Qana apo s'janë Edi Rama na intereson të gjithëve. E kam parë unë lotin e Edi Ramës ku ka humbur miqtë e tij shumë të ngushtë. Tani ka E dëgjove çfarë të tha? Po. Është dhimbje e madhe kur humb miqtë të ngushta dhe të vërteta në jetë. Prandaj kujdesu për miqt. Kujdesu se ata me zgjidhje në jetë. E kuptove Kevin? Tani ta bëj pyetjen e parë se tani më u kuptua. Edi Rama në televizor është pak nevrik, po në shtëpi. Si është? Jo, nuk është nevrik, është i vërtet. Është i vërtet edhe kur qesh, është i vërtet edhe kur gëzon, është i vërtet edhe kur flet atje në parlament, është i vërtet edhe kur këndon, edhe kur i bie dajres, se kam parë që japin shumë herë atë momentin kur bie dajres. Tani pyetja e tretë është ti, a i gëron piano se më duket si mësuese piano janë? Ua, sa e bukur kjo. Linda mësuesja e pianos. Kam patur një ëndër unë të hershme fëminie që të luaja në piano. Edhe ndonjëherë kam marrë tek tuk edhe ndonjë mësim se si të luaj në piano. Mi po kam mbetur akoma ëndër që më shoqëron, edhe unë ulem ndonjëherë në piano vetëm atëherë kur dua ta zgjoj ëndrrën, që mos më ikë ëndra dhe më bie në gjumë, dhe kështu kam edhe atë fëmijën brenda vetes, që e mbaj me vete. Është shumë mirë kur kemi edhe ndonjë ëndër që nuk e realizojmë, se na mban ëndra. E mbajmë atë ëndrrën me vete dhe kemi edhe fëmijën me vete.
Po. Cila është këshilla që do doje që Zahoja mos të harronte kurrë? Mamat japin shumë këshilla dhe duan të thonë sa më shumë këshilla që fëmijët kenë mundësi që t'i ndjekin. Po një këshill për shembull që ja kam dhënë dhe Reas edhe Gregut që janë më të rritur dhe do t'ja jepja dhe Zaos kur të rritet dhe të kuptoj pak më shumë është që të bëjë në çdo ditë të jetës vet më të mirën, të japi më të mirën, që të jeti përmbushur vetë për vete dhe për të tjerët, të jeti përmbushur për vete dhe të lërë një kujtim të mirë dhe tek të tjerët. Në vazhdim të kësaj, me që është nata e fundit për t'ju thënë ndonjë këshill, dhe me që dhe unë e kam bërë ndonjëherë edukatore në Kopshit këtu, e kam bërë fakt për 11 javë vresht, dua t'ju them juve dhe prindërve tuaj diçka që ka qenë shumë e rëndësishme për jetën time. Asnjëherë mos i sforconi fëmijët që të bëjnë atë që ju mendoni se ata duhet të bëjnë, dhe asnjëherë mos i thoni që ata duhet të jenë domosdoshmërisht të mirët. Një gjë ka rëndësi, ju të përpiqeni që të jeni më të mirët, po nuk e mbritet mos e vrisni mendjen fare. Bëni pasionin tuaj atë që ju bën të lumtur në jetë, edhe mos u përpiqeni që në çdo gjë që bëni të jeni absolutisht më të mirët. E kuptuat këtë që thash? Se kjo vetëm ju mërzit, vetëm i frustron fëmijët, edhe sigurisht kur ju ndryshojnë rrugën e jetës prindrit për kapriço që kanë patur të fëmirisë të tyre apo të kohës së tyre të dikurshme, ju kushtëzojnë juve atë që mund të jetë talenti juaj, që mund t'ju burojë natyrshëm në një fushë ku jeni të prerë për të bërë diçka të madhe. Biona, ke një pyetje tjetër tim duket? Po, se shoh që insiston, ma thuaj. A shikon Zahoja YouTube kur ha buk? Jo, kur ha buk nuk ka YouTube, edhe kur shkojmë në restorant ndonjëherë nuk ka YouTube. Përgatisim gjithmonë një bagazh të vogël të Zaos, i themi Zaos para se të ikim, Zao, çfarë do doje ti të merrje me vete? Edhe ai thot dua të marr këtë, dua të marr atë lodër, i merr dhe shkojmë në restorant, po jo YouTube. Në momentin që ai mërzitet, merr lodrat e veta, fillon bën diçka dhe ne merrem me lodrat e Zaos pastaj. Po YouTube dëgjon kur ishte i vogël fare bebe. Mama Linda i vinte Zaos ninullat, ka shumë ninulla në YouTube që janë shumë të bukura për bebet që bebet i dëgjojnë. Pastaj, kalova nga ikën ninullat dhe vazhdua me këngë të tjera, është ajo kënga Qingji i vogël rimendushëm, që çdo fëmijë në Shqipëri unë jam e bindur që e ka dëgjuar. Juve për shembull e dini atë këngë? Po, është super hit i programit tonë, është kolona zanore e këtij programi. Sigurisht. Ta këndojmë neve këtë këngë, t'i tregojmë lindës atë zotët jemi? E kemi kënduar shumë herë, është kënga më e kënduar këtu nga gjithë personazhet që kemi ftuar. Do na japësh një akord se në këtë kurth të ëmbël muzikor duhet viesh edhe ti Linda sonte. Qingji i vogël rimendushëm. Kaloi kjo koha e Qingji i vogël rimendushëm dhe mërzitet po dëgjoj të njëjtën këngë dhe filluan ato 200 variantet, nuk e dini ju me siguri, 200 variantet. Wheels on the bus. Ja, prita bëjmë muzikë dhe këtë. Prita filloj. 1, 2, 3, fillo. Wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round, all through the town. Iku dhe kjo, pastaj vazhdoj një këngë tjetër, ajo me qenushin. E dini juve atë? Bravo. Sa të doja një qenush, ti qenushi një ke frik. Sa të doja dhe një mace stik. Qenushi se ka frik, mace suni dhe mosik. Sa të doja ti shikoja referatu në shtëpi. Po mbaroj edhe kjo, pastaj filloj një këngë tjetër. Është ajo Five Little Monkeys. 5 little monkeys jumping on the bed. One fell off and bumped his head. Mama called the doctor and the doctor said, no more monkeys jumping on the bed. Bravo. Këngën Itsy Witsy Spider ti se di. Itsy Witsy Spider went out the stall. Down came the rain and washed the spider out.
Itsy bitsy spider went up the spout again. Bravo. Bravo! Linda, se këto janë të zaos, me sa kuptoj? Këto janë të zaos. Repertori zaos që shtohet. Dhe me këtë rast shtohet dhe repertori im. Po, kam patur unë një këngë shumë të dashur në fëmirin time, ishte pothuajse magjike, është ajo Globi rrotullohet, ajo këngë mua, nuk e di, atëherë ne nuk dilim nga Tirana, dilim shumë rrallë, dhe ajo këngë më merte dhe më ngjiste lart në qiell, më krijonte një ëndër të madhe që unë të isha mbi gjithë botën, të shikoja të gjithë kontinentet dhe të përpiqesha atje lart të gjeja Shqipërinë, atë vendin e vogël. Dhe kjo këngë shumë vite më bënte të ndëroja shumë, që një ditë edhe mund të ngjitesha në qiell dhe të shikoja botën. Kjo ishte kënga ime e bukur. Ke plotura të mbi tavolinë, e midis tyre një glob të vogël, shokët e klasës ka kanë stjell. E midis tyre një glob të vogël, shokët e klasës stjell. Let për qark, globi rrotullohet, fluturojnë mbi të gjithë kontinentet. Të gjithë bashkë, opa. Ja dhe uim, ja përmes kaltërsisht, Shqipëria ime. Ja ku është. Bashkë nuk e kishit menduar që t'jepni një koncert recital në jetën tuaj, po ja dhe që kjo ndodhi, Linda Rama në koncertin e saj të parë dhe me siguri të vetëm në jetën e saj me burin e Peter Panit. Linda, si po të duket këtu? Bukur? Këtu është shumë bukur, nuk e di pse erdha. Rehatshme apo jo kjo e Peter Panit? Po, shumë, po nuk e di pse më ftuat në fund fare dhe nuk më ftuat që në fillim, do të kisha marrë shumë kënaqësi që në fillim. Këta Peter Panistët nuk janë gazetarë të Kazanit, këta janë gazetarë të Baskës dhe Govatave. Atje ku janë rosat që notojnë, brenda në liqen, kokën ulin fort, bishtin lart të ngrenë. Këta janë gazetarë që të shkontraktojnë çdo bisedë me çdo personazh. Dhe në këtë kurth nuk e qenë e vetmja që ke rënë, sepse janë shumë personazhe të tjerë, të cilët kanë kënduar bashkë me ne dhe unë kam shumë dëshirë që t'i shikojmë bashkë tani si në një ekran kinemaje. Ti shohim edhe një herë se si i kemi bërë edhe ata që kanë zë dhe ata që s'kanë zë të këndojnë këtu. Që të këndonin ka qenë urdhër dhe një gjë më të bukur sa të këndosh dhe të vallëzosh nuk ka. Le ta shohim së bashku këtë moment bestoki. Teta Linda! Teta Linda! Si e? Mirë se erdhe një herë, u lodhe? Ja. Po se është rrugë e gjatë nga Surreli. Teta Linda, të betohem, ne si familje, e disa gjynana vjen për juve, ne jetojmë në qytet edhe ju jetoni në fshat. Kjo është jetë pa drejtë komplet. Dëgjoj Teta Linda, se unë e di që jeta fshatit është shumë e vështirë. Qohesh që me mëngjes put. E njëru me baktit pastaje. Pike shumë punë, Teta Linda. Ama, shqyqyr që të kemi që na jep ati Xhaxhiedit pak ëmbëlsi. A jeni të njëjtin mendim me mua dhe ju? Dëgjoj Teta Linda, se ti je shumë e thjeshtë. Je shumë e mirë, nuk ke çanta të shtrenjta, nuk ke Instagram të shesësh të ngërllit, nuk ke makinë të shtrenjtë. Moj, gratë e ministrave janë bërë si fashion blogger të gjitha. Ti bën pak diferencën, më kupton. Ama, unë jam shumë e sigur që edhe ti je një grua me shumë stil, se kot nuk të zgjodhi Xhaxhiedi. Ai shquhet për të gjëra. Se e di ku e vëre unë që Teta Linda ka stil, nga kollaret e Xhaxhiedit, se sigurisht Teta Linda ja blen, se ku ka nerva ai tani të merr të kollaret. Po, kam bindjen që atje në fshat është vend shumë frymëzues për pikturat e Xhaxhiedit. Juve si mendoni? Teta Linda, unë me Xhaxhiedin kemi dy të përbashkëta.
kemi ditëlindjen me 4 korrik edhe vishemi Lara. Ja. Por unë mendoj Teta Linda që ne të mblidhemi një 1 milion shqiptar, të mbledhim të gjithë lek edhe t'i blem ati Xhaxhieti t'i palput se la nama atlete në për Amerikë. Do mblidhemi! Do na e pranosh këtë Teta Linda? Ne të falenderojmë shumë që na erdhe te Peter Pani dhe bashkë me popullin mendojmë që edhe ty duhet të paguajmë për vështirësi jetese, sepse ore ju betohem, sepse Teta Linda, a jetohet me një njëri aq të gjatë, ti thuash mëngjes për gjatë, e ti si u gdhive sot. Është shumë të të qapa. Bravo të qoftë. Na ka ëmbëlsuar një çik kryeministrin tonë. Faleminderit Teta Linda. Rudina, eja dhe njerë të lutem. Kipi, po të Rudina tani, ishte monologu i fundit në Peter Pan. Faleminderit shumë për gjithë alegrin, është një nga gjërat më të vështira të bësh humor, ke qenë fantastike në këtë edicion. Faleminderit. Faleminderit shumë. Një kolege që e kam njohur në Dance With Me, i propozuam që ti se këtu në Peter Pan dhe e dini bashkë me Verën që do funksionon të prezenca jote. Me shumë mençuri ke sjell vërtet një humor shumë origjinal këtu. Rofsh Teta Alketa, Teta Vera, Xhaxha të gjithë. Faleminderit shumë që e sponsora fjalën, faleminderit e fjalën rrofsh. Sepse sipas Ismail Kadares, një nga fjalët më të bukura të gjuhës shqipe që ne e përdorim shumë pak është fjala rrofsh. Është vërtet shumë e bukur. Kështu që nga sot e tutje bashkë me digiturën time që shoqëruar gjithmonë nga fjala faleminderit mund thoni rrofsh. Rrofsh Vera, rrofsh Alketa. Rrofsh Teta Linda. Në pak ka një uri më të bukur sa të thuash dikujt rrofsh e qofsh të rroj gjatë, secili nga ju. Jeta e gjatë dhe e bukur është ajo për cilën punojmë dhe luftojmë të gjithë në fund fare. Po kënaqem shumë, dua të t'jap një lajm të mirë, interesant për ne të produksionit. Shikueshmëria Alida Ramës në fakt ka thyer rekordet e shikueshmërisë këtë finale. Nuk e di se cila është magjia jote, por kjo gjë ka ndodhur, ma komunikojnë tani nga shifrat e audiencës. Me kujdes tani pyetjet sepse jemi në momentin final të spektaklit. Avila. A mërzitet shumë djali jotë kur ju jeni në punë se ju punoni shumë? Po ne punojmë të gjithë, punon dhe Rea, punon dhe Gregu, punon dhe Zao, se shkon në Kopësht, punon dhe Mama Linda, punon edhe Babi Edi. Po ne, edhe kur jemi në përpunëra, Mama Linda e shijon gjithë ceremoninë e mëngjesit, bëhemi gati me shpejtësi me Zaun, shkojmë te Kopshti, ai fiton gjithmonë një garë që bëjmë ne ku shkon më përpara te Kopshti, shkojmë aty brenda dhe ai më jep 2 puthje mua, një puthje të fortë në fillim dhe pastaj një puthje të butë. Dhe ajo e buta është gjithmonë më e mirë se sa ajo e fortë. Pastaj, ai telefoni na ka dhënë shumë mundësira që t'jemi së bashku dhe gjatë ditës ne. Se kur ka ndonjë moment të bukur që ne e marrim në video, në një fjalë të re, në një surprizë, ne ndajmë me njëri tjetrin dhe kështu kemi mundësi që dhe gjatë ditës ta jetojmë njëri tjetrin. Eja të lutem. Po, Avila bëj edhe pyetje tjetër zemër. Pyetja tjetër është, kush gatuan në shtëpi? Xhaxhieti sigurisht. Kjo do të do kemi një restorant. Gatuan të mëngjesin, drekën, darkën, të parë, të dytë, të shtunën, të dielën për pazar, e lanë shtëpinë, gjitha Xhaxhieti po, nuk shkon asgjë. Edi Rama restorant. Jo, gatuan Mama Linda në shtëpi për Zaun, gatuan Linda në shtëpi për të gjithë, se unë mendoj që shija e duarve të mamit është e jashtëzakonshme dhe nuk e harron për jetë. Më falë, Dhe kur unë shkoj te mamaja Edit, që është një mjeshtre shumë e rafinuar e kuzhinës, ushqimi i duarve të saj është më i miri në botë. Kur shkoj te mamaja ime, ushqimi është më i miri në botë, e dua shumë që dhe 3 fëmijët që janë tanët të kenë mundësi të thonë që ushqimi i mamit është më i miri në botë. Në qoftë se do të gatuar diçka shumë të mirë të fëmijëve, kush është
pjata jote? Shiko, Që t'identifikohen. unë besoj shumë që janë shumë pjata që për shembull xhaxhieti do shumë vazhdon të dojë argjinaret, po unë mendoj këtë që jo vetëm ilaçet e mjekut të shërojnë, supa e mamit të shëron. Sa i mirë që është. Kemi këtu një gazetare që sfidon të gjithë ata që punojnë si gazetarë në botën e të rriturve, quhet Paola, dhe Paola unë do ta lë tani ta shikoj se si do ta menaxhoj skenën. Sa pyetje ke Paola? 3. Edhe po ta mori ndonjë Peter Pani mos e vrit mendjen fare, bëj diçka çfarë do të mendja, se e ka të mendjen si ylbere, ke gjithë ngjyra. Mos ke gjë ylber këtu në vend të mendjes dhe flokëve dhe trurit? Po, ka ylber Paola vogël. Gjithë ngjyrat e tua kanë hyrë në shtëpitë e shqiptarëve, aq të bukura i ke. Pyet e lindën tani si gazetare vërtet. Unë do ulem këtu pak afër Emilis. Tani po filloj me pyetjen e parë. Pyetja e parë është që cila është fjala e parë që ka thënë Zao? Ba. Pyetja e dytë. Atë ka thënë ndonjë Zao në një pyetje të çuditshme që ti je çuditur? Po juve të gjithë fëmijët surprizojnë tërkohën dhe është kjo mosha 3-4 vjeç, 5 vjeç, që çdo fëmijë pothuajse çdo ditë surprizon me ndonjë gjë, po më ka thënë një gjë tani se ja 2-3 ditë më përpara, Linda kishte vënë pak qumësh në sofë në darkë për ta ngrohur. Dhe po merresha edhe me disa punë të tjera dhe Zao po merresha me lodrat e veta. Dhe në një moment unë harrova fare që kisha vënë qumshin dhe qumshi u derë dhe mama dhe gjyshet tuaja e din shumë mirë se çfarë halli madh është të derë dhe qumshi në sofë. Dhe unë fillova të thoja, Zao, mu derë qumshi, çfarë gabimi të madh që bëra, unë bëra një gabim shumë të madh, more Zao. Dhe Zao më pa dhe i qetë fare tha, mama Linda, gjithçka është në rregull, mos u mërzit. Ti herën tjetër nuk do ta bësh këtë gabim. Dhe unë udhova, se dëgjova që Zao tha fiks atë që ja themi gjithmonë kur bën gabime. Dhe atë që i thonë dhe edukatorët në kopësht, të nesërme, në një moment i themu Zao, sa mirë më bëre ti të ndjem, kur më the dje që unë gjithçka ishte në rregull dhe s'ka gjë që i kisha bërë atë gabimin e madh. Dhe ai më tha, mama Linda, ti ishe e vogël kur e bëre dje atë gabimin? I thash, po jo, more Zao, unë nuk isha e vogël, po edhe të mëdhenjt bëjnë gabime, po nuk bëjnë vetëm të vegjël, po nuk i thashë, të fëmijët bëjnë vetëm gabime, të mëdhenjt bëjnë edhe faje. Tani pyetja e tretë. Se vishe gjimon me të zeza? Sepse është elegant, jam elegante me të zeza, po edhe sepse, disi ka të gjej një njeri që mund të më shpëtoj, një njeri që ka bërë revolucion në ngjyra dhe në mod. Njerë ka thënë që të gjitha ngjyrat më pëlqejnë përsa kohë janë të zeza, po unë për shembull nuk jam veshur gjithmonë me zeza, ja sot kam dhe një të kuqe këtu. Ajo është e kuqja e dashurisë. Paola ke shkëlqyer. Notën 10, 100 pikë për Paola. Bravo Paola. Bravo. Shko ulu tani atje se na ke nderuar. Wes, zuri kolla Wes. E di. Rëlloj një herë me të parë. Fillo. Me që e Tiranë që ti, çfarë pëlqen ty te Tirana? Jo, dhe ne seriozisht të morëm. Më pëlqen shumë ky dialekt. Shumë më pëlqen ky dialekt. Kjo është një nga gjërat që më pëlqen për shembull te Tirana. Ndërkohë, po Tirana është qyteti ku unë kam lindur, është qyteti ku kanë lindur gjyshrit e mi, dhe është një dashuri shumë e vjetër Tirana, dhe mendoj që çdo njeri vendlindjen e vet dhe të njerëzve të tij, të gjyshërve, e ka një gjë shumë të shtrenjtë në zemër, dhe kështu është dhe për mua Tirana. Në më thënë ti që nga Tiranë, që prapë ja. Po, Tirana. Jam dhe qiku në cun Tirane. Një qikë që tropoje, një qikë Tirane e ti. Ja, cun Tirane, cun Tropoj. Një Tropoj, të si me thënë. E vu me kujdipri në fis. Fisi të qetësohet tani. Mirë, pra, po ti, me se e tonë ke shumë Tiranë, se i ke
Tjeta sa ti fshat dhe s'ke kërbat kur fles, nuk ke telefon, merr vetëm me telefonin tënd. Kupton? Pasi der me ne vetëm aty ku ki lindur edhe... Po prisa, i fshati ku jeton Linda Sureli nuk është fshati umbra, ishi fshati i shkëlqyer, ka dhe linjë telefonike, ka dhe gjithë gjëra që duhet ketë që fshat. Vetëm 20 minuta larg qytetit. Surelsa, ti përshëndetje. Të përgjigjen sepse vaj, po ne jetojmë Tiranën, ne jetojmë Tiranën me gjithë zhurmën e saj, me gjithë ritmin e vet, e jetojmë gjatë gjithë ditës, po ka dhe një ritëm tjetër, që është ritmi i fshatit dhe nuk është një ritëm që ka vetëm qetësi, ka ritëm aty. Njerëzit punojnë, njerëzit dalin, kur unë shkoj në shtëpi ma bëjnë edhe me dorë, dhe kur Linda ka qenë e vogël, jetonte në një shtëpi të ulët dhe kam shumë kujtime të bukura nga ajo shtëpia. Po edhe Edin e dëgjoj shumë shpesh që kujton shtëpinë e gjyshërve të tij në Vlorë, që ka qenë gjithashtu një shtëpi private dhe mbase ka qenë edhe kjo thirrja e brendshme, e hershme për të patur dhe ne një shtëpi private dhe prandaj ju qasëm fshatit. Po e jetojmë edhe Tiranën, edhe fshatin Surel që është brenda Tiranës madhe. Kisha një pyetje në vazhdim të kësaj. Ti nuk edhe zona të makinës natën, se ikin trafik, pët. Atje s'ka buri makinash, atje ka vetëm lop, gjela, pula, dele. Po dhe për të Tiranë. Po ne kemi këtë fat edhe këtë disavantazh që jetojmë me zhurmat e burive. Po prita pyes pak se do t'i bëj një pyetje unë Lindës tani se më frymëzove Waze. Kur martohen Surelsat, ju vjen ndonjë ftesë atje? Po, se me siguri atje vjen dajra deri në 5-6 mëngjesit. Tani ka filluar sezoni, para të gjithëve ishte një dasëm aty afër te lagja jon. Ka ndodhur që edhe kemi qenë ndonjë dasëm aty te komshit tan. Bravo! Shumë bukur. Po dhe të treta do ta lej, Alketa ta thuash patjetër. E treta është, atë ka bërë Tirana në një dhurat romantike të... Kemi shumë interes për këtë pyetje. Prisni një sekond tani se ky është dimensioni rozi i kësaj interviste që intereson shumë gjitha mediave. Po Edi është artist dhe artistët, ata që i njohin artistët, e din që një artist ka doza shumë të mëdha romance brenda. Dhe e bukur e artistëve është që dhuratat i bëjnë spontane dhe i bëjnë shumë të veçanta. Për shembull, ti papritur mund të gjesh një bluzë që ku është pikturuar dhe ka një histori aty brenda, mund të gjesh edhe ndonjë vezë pashke ku me ngjyra shkruhet një mesazh për ty. Po punë e Tiranës, domethënë. Më duket se ka mbetur Emili pa pyetje. Emili tani vëri pikën kësaj interviste. Unë kam 3 pyetje, pianist. Pyetja parë është, sot më fali di kur bën gabime? Është shumë bukur të rofesh për Edin tani. Të karon kjo detyrë e vështirë në jetë. E tha dhe Pipi këtë. Të gjithë njerëzit bëjnë gabime. Edhe thonë edhe më fal. Por ka disa njerëz, ka disa profesione dhe politikani është një nga këto profesione që ndonjëherë për shkak të politikës mund ta ketë vështirë të thotë më fal edhe të kërkojë ndjesë. Unë mendoj që Edi e ka kaluar këtë provë, sepse Edi e ka shumë të fortë reflektimin brenda vetes edhe di të thotë më fal edhe heshturazi, po ndonjëherë dhe me zë të lartë. Ndërsa pyetja dytë është, si ka qenë fëmijëria jote? Të gjithë fëmijërit, këto që të pyesni gjyshrit tuaj, do thonë ka qenë e shkëlqyer. Të pyesni me shumë nostalgji. Të pyesni prindrit do thonë të njëjtën gjë. Edhe kur të vinë kohëra të tjera, fëmijë të tjerë përsëri do thonë të njëjtën gjë. Të gjitha fëmijërit janë shumë të bukura. Dhe ka një gjë që ndodh, që me kalimin e kohëve rritet nostalgjia dhe nostalgjia është një kurth. Dhe kurthi, nostalgjia i fëmijërisë është kurthi më i madh, them unë. Megjithatë unë kam kaluar 3 fëmijëri. Është një fëmijëri e imja, është një fëmijëri e Reas dhe e Gregut, të cilët e kanë në të njëjtën kohë, dhe është fëmijëria e Zaos. Dhe sigurisht njëra nga tjetra ndryshojnë, veçanërisht e Zaos ndryshon shumë nga fëmijëria e Reas dhe e Gregut. Po ka një gjë që i lidh të gjitha fëmijërit dhe unë them që për te lojës që bën, kush bën më shumë, kush bën më pak dhe çfarë bëjmë. Për te ngjarjeve që ndodhin, gjëja më e fortë që i lidh fëmijërit dhe që i dallon është ndjesia që
fëmijëria është aromë, them unë. Fëmijëria është ndjesi, fëmijëria është shije. Unë për shembull, para ca ditëve me petalet e luleve të trëndafilit që janë me aromë, unë bëra trëndafilin e gjyshes, se kisha shumë nevojë për aromën e gjyshes në shtëpi dhe dua të përshëndes gjithë gjyshet tuaja, edhe gjyshrit, që mbesa ime para disa ditësh e quajti të gjithë dashurinë e tyre si ata që i mësojnë harmonit fëmijëve në jetë. Dhe kjo është fëmijëria dhe unë mendoj që çdo prind dhe të gjithë gjyshrit duhet që këtë ndjesin dhe këtë aromën dhe këtë shijen t'i lënë fëmijëve në fëmijërinë e tyre dhe se kjo nuk do t'i ndahet kurrë në gjithë jetën e tyre. Do ta kenë me vetë. Ndërsa pyetja e tretë ishte, e shumë e shkurtër. Ti, a ke frikë nga gjilpëra? Kam, kur isha, tani e kam kaluar këtë frikë, po kur isha e vogël po, kam patur shumë frikë nga gjilpërat, edhe mbyllja dhe veshët, e mbyllja dhe syt, nuk e di pse mbyllnim veshët edhe syt atëherë, nga gjithë na dukej sikur kishte më pak dhimbje, dhe ndërkohë dëgjonim një zë që ishte zërit e ta infermieres. Mos u shtrëngo, mos u shtrëngo, mos u shtrëngo. Që fëmijëria, çdo fëmijë t'jetë një nostalgji e bukur kur ata rriten, edhe që t'jetë një simfoni emocionesh, një rol shumë të rëndësishëm luajnë jo vetëm gjyshrit edhe prindrit, por të gjithë ata njerëz që ndihmojnë në rritjen e tyre. Prandaj kjo përshëndetje në këtë moment do ta nënvizoj fort, shkon për dadot që ndihmojnë nënat që punojnë, për edukatorët e kopshteve dhe të çerdheve, për mësuesit, për mjekët, për gjyshrit dhe për prindrit, që ju do t'i doni shumë gjithë jetën dhe të bëni atë që ata kanë bërë për ju. Në fëmijëri, sepse vjen një moment në jetë ku rolet ndryshojnë. Dhe fëmijët duhet bëjnë për prindrit dhe duhet ta kthejnë në këtë dashuri të madhe, edhe duhet i bëjnë ata që të ndihen krenar. Dakord? Mirë atëre, juve keni përfunduar misionin me sukses. Çfarë pyetje të lash? Nuk që se do kthejmë prapë te ti. Ja, nëse të kujtuat, ta japun ty fjalën që ti vësh kapakun në art sa interviste. Ishte. 2 pika. Iku prapë. Rrugë të mbarë, thuaj. Kur të kujtohet, më thuaj që të kthehem përsëri tek ty, dakord? Se unë kam disa ndjekës të faqes time në Instagram, Po të cilët kanë bërë disa pyetje. Po tani nuk do për dakti, se na mbati me atë. Deri në çfarë ore do rinj tani, deri në orën 1 të natës. Shiko, ti ke shumë të drejtë se ti duhet ishe në gjumë tani. Ama më kishte erdhur një gjë në mendje për të gjeshur. Unë e gjeta përse dita Linda e mori e diramën si kështu, si burë, se që nga masteri i fshatit. Nuk dimli. E dim se kemi zgjatur programin e sot. Se gjithë të javë ju keni nxituar pak, doni t'i bëni të gjitha pyetjet, kështu që u thash në finale do t'i kërkojmë patjetër orarin e mbrëmjes kolegëve që të keni mundësinë t'i thoni gjitha pyetjet dhe të ikni të lumtur nga ky program. Mirë bëra e no, por në fakt për hir të së vërtetës, të gjithë fëmijët duhet jenë në gjumë në orën 21 maksimumin, 20:30, 21 duhet jenë në gjumë. Ne i kemi shkelur ca rregulla, po televizioni ka ca ligje të ashpra shumë. Kështu që unë ju falenderoj shumë që ju keni qenë fantastik dhe s'u ka zënë gjumi. Po ju erdhi gjumi, bëni një sy gjumë atje, se ju këndon Alteta një këngë të bukur, ju tregonte një prallë, po të doni mirë? Është shumë e pranueshme. Ja. Dëgjoj, ashtu do ta mbyllim programin, do vi dhe unë atje, edhe bëra gabim në fakt, e di çfarë më erdhi një ide sot? Thash si se vura një dyshek të madh ta mbyllja programin këtu në tokë dhe të këndonim një herë të gjithë bashkë duke parë yjet të qiellit dhe të ndëronim ndonjë gjë të bukur për këtë vit. Po mo jema vogël. Më erdhi një gjë. Çfarë të erdhi? Njëri ti ikën, tjetri ti vjen, njëri tjetri nuk e gjen. Po se nga që tash mbaron emisioni dhe sa për emisionin e kemi fanat, se mos na ekin fanat, Se mos i ikin fansat do të dështohen se ju do bëni gjëra më të bukura se Peter Pani. Kevin, ti respektoj pak ata njerëzit që kanë shkruar disa pyetje për Lindën në Instagram, sa ata mezi po presin të dëgjojnë se cilat janë pyetjet që ne kemi përzgjedhur. Linda thot një vajzë me emrin Linda. Thot, çfarë mendimi keni për shprehjen pas një burri të fuqishëm që ndron një grua e madhe? Është një shprehje që tani mendoj që e ka arritur qëllimin, është konsumuar mjaftueshmërisht. Unë mendoj që para kësaj ka një duhet ketë dhe absolutisht është shumë e fortë kjo.
një shprehje tjetër që një njeri, një burr i madh ose një grua e madhe është produkt i një nëne të madhe dhe një babai të madh. Sigorela pyet dhe thot, kë do më shumë Edin kryetari i Bashkisë së Tiranës apo Edin si kryeministër i Shqipërisë? Unë dua Edin. Dua Edin, e admiroj Edin, e kam admiruar Edin si kryetari i Bashkisë Tiranës, edhe admiroj Edin si kryeministër, dua dhe Edin si piktor dhe si publicist, por kur të mos jetë më kryeministër, do ta dua shumë përsëri Edin. Një deklarat kaq të fortë dashurie në gjithë këto vite pranë këtij politikani kaq të diskutuar, asnjë program s'ka patur fatin që ta ketë. Jessica thot, je lodhur nga politika e Edi Ramës? Politika është nuk të kursen, veçanërisht familjarët ndonjëherë nuk i kursen, edhe i vë në provë një durim të madh dhe mendoj që durimi më i madh, medalja e durimit më të madh i përket nënës së Edit, por unë për shembull, meqense jemi në një format fëmijësh, unë e mbaj mend shumë mirë kohën e fëmijërisë së Reas edhe të Gregut, e cila ka qenë në fillim të viteve 90 dhe në vitet 90 dhe ka qenë një Shqipëri e çoroditur dhe një Tiranë shumë e çoroditur dhe ngjyrat e Tiranës ishin ngjyra dhe të Shqipërisë ishin ngjyra të trishta. Po si mund të na lodh ne familjarëve politika e Edi Ramës kur shohim një Tiranë e cila është një Tiranë tjetër? Unë kam ndëruar të gjithë vizionin e Edi Ramës kur ishte kryetar bashkie dhe sot shoh që vizioni i Edi Ramës që është i kryer dhe është në një stacion pa kthim, kur shoh sheshin Skënderbej që është renditur në një nga 25 finalistet e konkursit për hapësirat më të mira publike të Europës, do doja shumë ta shikoja fituesa të projekt dhe ju e pat 2-3 ditë përpara që u mbush plot dhe ne jetuam një përmas tjetër në kryeqytet. Si mund të lodhesh nga politika e Edi Ramës kur sheh lungomaren, për shembull, unë kam kaluar atje, kam parë shumë fëmijë që luajnë të moshuar, që pinë kafen edhe që marrin lirshëm ajrin e detit. Si mundet të lodhesh nga politika e Edi Ramës kur sheh Tamarën, një stacion i jashtëzakonshëm turistik në Alpe, kur sheh liçenin e Pukës që është pjesë e zonës këmbësore të qytetit, kur sheh, për shembull, unë kam qenë në Korçë gjithë ato herë në jetën time, por nuk e kam parë kur atë pazarin e vjetër të Korçës dhe kur e kam parë dhe Edin aty që ndiqte çdo hap të atij projekti të madh, së bashku me Parkun Olimpik dhe së bashku me Muzeun e Ikonave. Si mund të lodhesh nga politika e Edi Ramës kur ka shumë njerëz të pasiguruar që sot rimbursohen me ilaçe, fëmijë të ciklit ullët, të cilët marrin libra të falas, që ka një kontroll check-upi të detyrueshëm tani për të parandaluar pastaj më tej sëmundjet. Unë kam qenë shtatzan me Zaon dhe kam patur një problem shumë të madh në çdo mjedis ku futesha publik, kishte shumë tym duhani dhe maksimumi që bëja atëherë dhe që i kërkoja ishte ju lutem tavolinës, që se ndonjëherë pinin të gjithë njerëzit në tavolinë duhani, thoja mundeni që dikush nga ju ta shuaj duhanin, se nuk e përballoja dot duhanin në kushtet e shtatzanisë, kurse sot nuk ka më duhan në mjediset publike. Dhe si mund të lodhesh nga politika e Edi Ramës kur ne shqiptarët në qindra vite kokën e kemi patur nga Europa dhe Europa është vetëm një hap larg për ta kapur, pothuajse e kemi prekur dhe unë dua shumë ta prekim Europën dhe jam e bindur që për te varës së madhe që politika krijon, politika ka ardhur për të bërë mirë dhe kjo nuk duhet haruar kur dhe mendoj që çdo njeri media si politikës që ka një mikrofon në dorë duhet patjetër të kuptojë që pas mikrofonit dhe pas ekranit ka zemra njerëzish, ka ndjenja dhe ka dëshira të mëdha. Dhe sigurisht jam e bindur që fëmijëria e
fëmijëve që janë këtu te Peter Pani, fëmijëria e Zaos dhe e fëmijëve që do vinë, do ketë kanë ngjyra shumë më shumë që kanë brenda dhe estetikën dhe shijen e Edit se sa ngjyrat e trishta të Tiranës dhe Shqipërisë së viteve 90. Nga Instagrami, Peqa Ferhati thot, e keni diskutuar ndonjëherë në familje që Shqipëria të bëhet po aq e bukur dhe komode si shtëpia juaj? Shqipëria është shtëpia jone e përbashkët. Çdo familje sot përpiqet të rregullojë të mirën e vetë brenda mureve të shtëpisë, pa asnjëherë sado e bukur të jetë një shtëpi, nuk do ishte aq e bukur pa Shqipërinë, shtëpinë e madhe të bukur. Dhe ne të gjithë duhet përpiqemi që Shqipëria, shtëpia jone e madhe, të bëhet e bukur dhe të bëhet e paqë dhe të bëhet me shumë ngjyra dhe komode për fëmijët dhe për brezat që vinë. Një pyetje tjetër që vjen nga Gina. Xhamia që po ndërtohet në Tiranë, mendon që po e largon apo po e afron Shqipërinë me Evropën duke konsideruar faktin që shumica e Evropës është e krishterë? Unë mendoj që bashkëtesa jonë fetare është diamanti i kombit në zemër të Europës, i kombit tonë. Në qoftë se në ngjarjet që ndodhen në Francë, simbolika e bashkëtesës vajti bëri spektaklin e jashtëzakonshëm në mes të Parisit dhe u duartrokit se ishte e vërtetë. Nëse ajo bashkëtesë nuk do të ekzistonte, ajo do shihej si një simbolik pa vlerë. Dhe unë mendoj që është një nga vlerat e mëdha të kombit që ta kultivoj e ka dhe duhet ta kultivoj bashkëtesën fetare, veçanërisht në ditët që jemi, dhe mendoj që xhamia është një institucion i merituar i popullsisë që praktikon dhe beson, ashtu si që është një institucion i merituar Kisha Katolike, Kisha Ortodokse, brenda lirisë së individit për të besuar. Lediola ka një pyetje tjetër, besoj me interes për shumë të tjerë që na ndjekin. Ndihesh një grua me fat që ke bashkëshortë e Diramën? Unë ndihem e privilegjuar që kam bashkëshortë e Diramën. Dhe pyetja e fundit nuk vjen nga Instagrami, por është një qasje që e kam kërkuar nga çdo i ftuar, sepse unë personalisht kam patur një kauzë time këtu në këtë program. Raporti i teknologjisë dhe dijes që buron nga burimet tjera, nga librat, juve çfarë qëndrimi keni për epokën në të cilën jetojmë? Epokën digjitale, jetën virtuale. Ka ndodhur një revolucion i madh, jo në Shqipëri vetëm, po në botë sot, që është pikërisht teknologjia e informacionit. Dhe për çudi bota dhe aq më shumë Shqipëria ishin pa përgatitur për t'i paraprir sigurisht këtij revolucionit të madh. Mendoj që duhen ftuar në skenë sot mendimtar, filozof, sociolog, të flasin më shumë për këtë botë. Unë kam parë statistikat, më ka qelluar që të shoh statistikat. Teknologjia e informacionit dhe interneti është një realitet në Shqipëri. Statistikat e tregojnë dukshëm këtë. Këtu nuk është problemi do ta pranojmë apo s'do ta pranojmë, ai është mes nesh, ai ndodh çdo ditë në familjet tona. Ne nuk mund të jemi sot në kushtet as t'i themi fëmijëve ose t'i themi njerëzve që mos ja lini fëmijës telefonin, mos i lini fëmijës internetin. Kjo është një fazë e zauruar, kjo do të thotë që të shkaktosh më shumë konfuzion tek prindrit, më shumë konfuzion aq më shumë te gjyshrit, sepse nuk besoj se ka një prind sot që nuk ndjet nën peshën e frikës se çfarë ndodh pas atij ekranit çdo ditë në duart e fëmijëve dhe të rindëve veçanërisht. Sigurisht unë mendoj që duhet shkojmë më tej i gjithë ky diskutim në kushtet kur ne duhet ta pranojmë, ne duhet fillojmë të mendojmë për të parë se si interneti mund të përdoret, se si mund të kthehet në përfitimin tonë. Dhe ne nuk duhet ta harrojmë që ky revolucion i madh teknologjik ka sjellë kaq shumë gjëra të mira, siç është mjekësia për shembull, gjëra më përpara që nuk imagjinoheshin. Sot shpotojnë jetë njerëzish, po ndërkohë
ne duhet ta kthejmë këtë në të mirë të njerëzimit dhe kemi nevojë të dimë se si do ta përdorim atë internetin, kush janë platformat të cilat mund shkaktojnë rrezik për fëmijët dhe prindërit këto nuk kanë se si ti dinë, duhet ketë hapësira televizive, veçanërisht radio televizioni publik shqiptar, duhet krijojë hapësirën e këshillimit për prindrit dhe për të gjithë dhe për të rinjt, se për të parandaluar të gjitha ato fenomene të cilat të gjithë ne i kemi frikë brenda vetes tonë. Dhe për më tej, ne duhet të përpiqemi shumë, të gjithë së bashku që të mos ta lejojmë atë ekranin që të na vërhije mbi forcën e dijes edhe mbi shpirtin njerëzor. Këto dija dhe shpirti njerëzor duhet ta sfidojmë atraksionin e kot ndonjëherë dhe vëmendje ngarën për vëmendjet e internetit. Dua të falenderoj shumë që ke dhënë këtë intervistë për të parë dhe të vetmen herë në televizionin Klan, që edhe këtu tek kurthi i Peter Pan, mendoj që do ta klasifikosh në kohë si një nga intervistat e bukura të jetës tënde. Është një kujtim shumë i bukur edhe për djalin që do ritet edhe do ta klikoj her pas here maman e vet në YouTube. Ke dhënë gjëra me shumë vlerë që zën vend këtu. Tham pak më parë që çdo fëmijë është produkti i nënës dhe babait, por në fakt qëndërzimin e vet në jetë, qëndërzimin e vërtet, ekuilibrin, na jep gjithmonë partneri që kemi në krah. Në perceptimin ton si publik, mendojmë që ti ke patur një rol shumë të rëndësishëm në mënyrën se si ne e kemi parë Edi Ramën si njeri dhe si politikan ndryshe. Këtë ke merita veçanta. Faleminderit që ndave kohën tënde me neve sonde. Kemi vendosur kështu një finale për kurthin e Peter Pan, i cili mbylli në edicionin e parë të jetës së tij 12 episode të suksesshme. Një falënderim i thjeshtë është ai që shkon për juve prindër, që jeni kushtuar njësoj si ne stafi këtij produksioni, këtij programi, duke i shoqëruar si gjithmonë me shumë sakrifica nga koha juaj, kohën dhe dashurinë e nevojshme dhe motivimin që i duhet këtyre fëmijëve për të performuar si rrallë gazetar profesionist në Shqipëri. Këta kanë qenë me të vërtet garancia që në televizion do kemi element shumë të mirë në të ardhmen, si të gjitha programet që janë realizuar këtu në televizionin Klan, Gjeniu i vogël, X Factor edhe Peter Pan ka dhënë kontributin e vet modest në krijimin e figurave të reja në televizion që do më zënë dhe mua vendin një ditë dhe shumë figurave që duhet patjetër të qarkullojnë në të ardhmen. Besoj që dhe për fëmijët ka qenë një eksperiencë e bukur, keni marrë leksione shumë të vjera për jetën, për profesionin, për raportin që duhet keni me teknologjinë dhe me librat, për raportin që duhet keni me publikun e madh. Ti e no, mos ke ndonjë merak të fundit, se unë nuk flet dot e qetë sot nëse ti ke ndonjë merak. Se ti bën të shoh, ne vetë nuk vjen vetëm jashtëkët këtu edhe. Ti marrin tani jashtëkët e të shtrihemi të gjithë këtu të bëhet gati ekranit, na bëjnë një plan të bukur. Ej, bukurosha. Tani dua t'ju them vetëm një gjë të vetme, një gjë. Shtrihuni një atje bukur tani, prit. Shtrihuni një bukur atje se do vi dhe unë aty me juve. Ja, fuse Daniel këtë këtu. Ju dua shumë të gjithëve. Në fakt, shiko, ka një gjë në fakt. Ju jeni shumë të bukur ashtu duke fjetur gjumë, po unë mendoj që ju duhet vini këtu na dinë dhe të bëj një përqafim të madh, se unë aty nuk e përqafoj dot të gjithëve. Shpejto një përqafim këtu se e kemi mbyllur me sukses këtë edicion. Të mërzoni. Jeni zemrat e mia të vogla, edhe nuk do ta harroj asnjëherë këtë kujtim kaq të bukur që më keni dhuruar. Të dashur miq, televizioni Klan mbyll një tjetër stin të rëndësishme programesh, të suksesshme mendoj, dhe ky me siguri në këtë premierë të parë të tij do të mbetet një nga produksionet e bukura dhe të mbëritura. Ja më pyet njerë, më pyet. Dile këtu i pari. Dëftuar special tek Peter Pan dyshi. Po si dëftuar që do na bëjnë pyetje apo? Do ta mendojmë këtë se kemi kohë plot. Faleminderit shumë, ju uroj të gjithë një verë të gëzuar bashkë me Linda Ramën. Mbyllim natën e 12 të fundit. Faleminderit që keni qenë me ne. Natën e mirë dhe jepini sa më shumë dashuri fëmijëve tuaj. Dhe ata do t'ju kthejnë një ditë. Natën e mirë, do mirëpafshim.